start 2021 with a good message. We can complement our team with a good striker, with Albion Aftichai. Okay, ми філо вітін думі ні зе ні стані ми ні презентим ні ні лютар мир. Де кемі чеф до важдоїм і сой ритмі чек кемі було вітін ні зет па тієтер таші ємі на ні позитку ждоні рі дуе до капен не ємі не вен паре де ждоні рі дуе добройм вендім ку ємі. Па тієтер до важдоїм стрвити не менул максимале еде абсолютиш да еми гати пр те утен. Абсолютиш до јет ни неше шум шум вештир. Кеми шум респект пр тренери Неде Марини, фитуси купос еде супер купос Шипри, поро Мосхаро им лозим на шпи, на шпиен јон, на стадиум ин јон, до јеми чин, ветам чакамон ци до прентоне, до јеми чин пр чин гати, por prap është një neshja shumë shumë veshtirë për ne. Kemi të regu derin tani gjithë merkatës verës si do punojnë edhe do japin me bashkë me mu, bashkë me stafin teknik plori, safeti ose ideali si do punojnë. Kemi të regu në qa mënyrë do punojnë e derin tani këto ka dalë me sukses. Nuk do ndryshojmë shumë, çdo lojtar që vjen duhet do njohim, edhe Albion është një lojtar që e njoh shumë shumë mirë, pse kemi punu për para bashkë, por ne jemi skuadrë edhe besoj si skuadrë do vazhdojmë si nga ditë parë edhe sot do vazhdojmë si skuadrë. Ka marrë shumë durata të gjashë muj, flasin si, të gjashë muj ka marrë shumë durata, por ne nuk jemi në situatë, duhem do sjelim pa tjetër një lojtarë që anë nuk në mbën punë. Jemi shumë kujdes me këto edhe do marrim lojtarë kur vjen koha. Nuk jemi në situatë, duha do nëzintojmë, do forcojmë skuadrën.